dit më parë. Të gjithë ishim dëshmitar të thirjeve të Kristian Mickovskit për unifikim të blokut nacionalist Maqedonas kundër shqiptarve në njësinë e tre zgjedhore dhe në mbar vendin. Të trishtuar nga mbështetja masive dhe historike që populli i dha mbrëm frontit europian në sheshin e Shkupit, Mickovski sot i bëri thirrje opozitës shqiptare që të shpalos koalicionin e fshet dhe të bashkohen kundër shqiptarve. Thirrjes tonë për distancim nga deklaratat e blokut VMRO, Levica dhe Znam, opozita shqiptare nuk ju përgjigj, por zgjodhi të heshtë duke konfirmuar kështu të gjitha konstatimet tona. Mbrëm, Mickovski konfirmoi edhe skenarin për përçarjen e aleancës për shqiptarët, për tentimin për të shuar aleancën. Por të gjithë bashkë, e morëm përgjigjen nga mira antar e simpatizant tanë. Opozitës shqiptare i bëjmë thirrje sa nuk është vo, që të bëhen të guximshëm dhe sot të dalin publikisht të refuzojnë thirrjen e Mickovskit dhe të tërhiqen nga skenaret e rrezikshme antishqiptare dhe antiperëndimore. Edhe nëse jeni të kapur, të shantazhuar e të kushtëzuar nga Mickovski dhe qarqet tjera antishqiptare, ju sigurojmë se do t'ju mbrojmë dhe shpëtojmë. Vetëm mos pranoni të shisni interesin kombëtar dhe t'i shërbeni VMRO-s, Mickovskit, Moskës dhe Putinit.